për diskutuar më shumë për këto ndeshje, favoritët, cila është skuadra që i ka dhënë më shumë këtij kampionati, kemi në studio specialistin e futbollit Ditmar Bicaj. Ditmar, faleminderit që je pjesë e Disportit sot. Faleminderit, Gnasi. Është hedhur shorti për Final Four, formatin e ri që është miratuar dhe do të zbatohet këtë sezon në Superligën Shqiptare. Partizani përballë Skënderbeut, Vllaznia përballë Egnatias. Çfarë parashikohet? Parashikohet se normalisht favorizuar janë si Egnatia ashtu edhe Partizani, megjithatë këto janë ndeshje, do thoja, ndeshje shpresë për ekipin e Vllaznis dhe Skënderbeut, sidomos i cili nuk ja kishte marrë mendja asnjë futbollist ose dhe sportdashe që do arritë deri në Final Four, duke parë që ka shumë letarë të rinjë në mosh. Me qita të do jenë dy ndeshe e zakonin shumë të bukura, mendoj që do në adhërojnë shumë emocione, është viti parë që provohet kjo formulë, jemi shumë, ka pas shumë skepticizëm nga shumë njerëz, por të shohim, sepse kemi mbritur në sprintin final dhe do shikojmë a ka pasë drejt federata me këtë lloj formule që ka zgjedhur apo ka gabuar. Por unë shikoj që pak a shumë dy ekipet më të penalizuara do jenë Partizani dhe Egnatia, duke parë që edhe 63 pikë që kanë mbledhur kanë konsumuar shumë energji gjatë gjithë vitit.